Pasi përmbylli takimet me liderët e politikës në Shqipëri dhe u përcolli drejt për drejt, mesazhin e Parlamentit Europian, negociatori Knut Fleckenstein doli optimist nga zyra kreu të opozitës Lulzim Basha. Europarlamentari shpreson që Partia Demokratike do të jetë në kuvend më 24 dhjetor për të dhënë fund krizës politike disa mujore. I had good talks with Mr. Kam patur bisedime të mira dje me kryetaren e parlamentit, zotin Meta, dhe me kryeministrin Rama, dhe sot me zotin Basha, dhe jam vërtet optimist se do të gjejmë mënyrën duhur javën e ardhshme për të bashkuar parlamentin. Shpresoj dhe jam vërtet optimist. Kryedemokrati Lulzim Basha nuk dha një përgjigje, nëse është vendosur që të jepet fund bojkotit, por me tone të qeta, a i ripërsërit edhe njerë se dekriminalizimi i kuvendit dhe riktimi jetës parlamentare në binarët e kushtetutës janë vendimtare për demokracinë dhe integrimin europian. Procesi që sapo ka nisur është një proces komunikimi. Mendoj se i vlen rezultatit që presin, jo vetëm ne si opozit, por qytetarët shqiptarë, një parlament i mirë funksional ku përfaqësohen interesat e tyre, ku flitet për interesat e tyre, ku zbatohet dhe respektohet kushtetuta, rregulloria e parlamentit, ligjet, dhe ku fjala lirë nuk kërcënohet, as nuk dhunohet nga përfaqësues të krimit organizuar, ja vlen këtyre qëllimeve që ne më shumë se sa të flasim para kamerave, të angazhohemi, dhe këtu e kanë fjalën si për opozitën ashtu edhe për shumicën, për të dhënë fund kësaj situate të paprecedent. Është tërësisht çështje e vullnetit politik. Është vullneti politik i mbrapsht që e solli situatën deri këtu. Uroj dhe shpresoj që të jetë vullneti politik të jap fund kësaj situate. Faleminderit. Eurodeputeti Knut Fleckenstein, raporter për Shqipërinë në Parlamentin Europian, ndodhet prej dy ditësh në Tiranë me misionin për të gjetur pikat e përbashkëta mes majorancës dhe opozitës për arritjen e një marrëveshje politike. Ndërkohë, për të njëjtën çështje, më 21 dhjetor do të vinë në Shqipëri dhe i ngarkuari tjetër i Parlamentit Europian, Eduard Kukan. 24 dhjetori është seanca e fundit parlamentare për këtë sesion. Edhe Partisë Demokratike i duhet të jetë pjesë e saj në mënyrë që të mos djegë mandatet e deputetëve.